Serbia tani më është ulur sërish në prerin e aleatëve të vjetër. Pas sulmit terrorist në Banjsk më 24 shtator, qëndrimi i BE SHBA-ve ndryshoi. Perëndimi nisi presionet ndaj Beogradit dhe kërkoi nxjerrjen e përgjegjësve para drejtësisë. Por si gjithmonë presidenti serb i cili njihet për lojën me dy porta, mori një kthes 180 gradë, duke u rreshtuar krah aleatëve të vjetër Kinë e Rusi. Në një deklarat për gazetarët serb në Peking, ku po merr pjesë në forumin ndërkombëtar ekonomik dhe politik Ripi dhe Rruga, presidenti i Serbis Aleksandar Vučić pranoi se ka pasur një takim të shkurtër me homologun rus Vladimir Putin, i cili është sankcionuar nga shumica shteteve perëndimore dhe më gjerë. Vučić, duke i tepër emocionuar për takimin, teksa shtoi se Putin rrezatonte energji pozitive. Sipas tij, takimi me styre nuk zgjati shumë pasi presidenti rus kishte bisedime të gjata me presidentin kinez Xi dhe kryeministrin hungarez Viktor Orban. Vučić theksoi gjithashtu se ka pasur një bisedë jashtëzakonisht miqësore me presidentin kinez Xi Jinping për të gjitha temat e rëndësishme. Siç tha ai, është biseduar për Kosovën dhe Metohin, respektimin e normave juridike ndërkombëtare dhe atë që po kalon Serbia, si dhe aplikimin e standardeve të dyfishta, mos respektimin e kartës së OKB-s dhe rezolutës 1244. Ne hasëm mirë kuptimin e miqve tan kinez, ne folëm edhe për gjëra të tjera që na duhen nga bashkëpunimi në të gjitha fushat e ekonomisë, bashkëpunimi ushtarako-teknik, tha Vučić, teksa shtoi se për momentin Serbia nuk ka nga kush tjetër të marrë armë më moderne dhe më të sofistikuara. Ai shtoi se është folur edhe për lidhjen infrastrukturore dhe rritjen e numrit të investimeve kineze. Vučić përsëriti se marrëveshja për tregtin e lirë, e cila u nënshkrua në Pekin, mund të hyjë në fuqi në qershor të vitit ardhshëm. Nga ajo çfarë Vučić zbuloi lidhur me forumin ekonomik në Kinë, tregoi qartë në cilën anë është pozicionuar Serbia. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.